Përgjithsisht si e gjykoni punën e qeverisë Rama në menaxhimin e emergjencës së shkaktuar nga Covidi. Shkëlqyeshëm 39%, të mirë 16%, të mjaftueshme 14%, të dobët 16%, të keqe 15%. Ndërkohë do doja nga Tazarko komentin e parë. Vetëm ju lutem mos harxojmë shumë kohë se ka disa tabela. Do të thënë edhe për atë të parën, po bëj një krahasim italian, shko. Dikur, ashtu si këtu edhe Italia ka qenë polarizuar. Dhe De Gasperi, me një rreziku komunist, vajti në Amerikë. Dhe kur u kthye nxorin çek nga xhepi. I mjaftoi ajo për të fituar zgjedhjen. Pra kishte marrë ndihmë. Dhe kur unë diskutova edhe për pjesën e parë, po edhe për këtë tani, duhet folur me këtë formë. Shiko, kur ra kjo fatkeqësi tek ne, qeveria u mobilizua për të kërkuar para jashtë. Sa para mlodhi nga këto, sa para ja falen, sa para ishin borxhe, sa para janë grante. A jemi të kënaqur në punën e qeverisë që mlodhi kaq para pa borxhe? Apo si jemi? Pastaj vjen një pjesë e dytë në të cilën mund t'jap drejt edhe i lirit dhe thash vetë që shikoni, në këto do të ndajmë këtë menaxhim në dy pjesë, në paratë që mlodhi qeveria, qoftë para xhepi, qoftë falura, qoftë grante, dhe pjesën e dytë si është menaxhuar kjo shumë. Kjo është, pra, kjo është e qeverisë së vllaçit. Dhe kjo është problemi i qeverisë për të gjykuar qeverisë. E njëjta gjë është edhe këtu, se për shembull, dhe këtu mund të them që po qeveria ka punuar shkëlqyshëm. Është mendim kot, është perceptim. Un vet kur bëj këtë analizë, them, orë minut, më aq sa mund ta bësh trajt përgjithshme. Numri i të vdekurve në Shqipëri, numri, për shembull, ti thua numri testave, është i ulët. Por ka një bazë ku fillon logjikën tjetër. Sa janë vdekur? Statistika jemi në mes, as keq as mirë. Sa kanë vdekur? Se sa është numri i të vdekurve, kupton? Në atë moment ti thua kjo është baza mbi cilën gjykojun. Se që jam i sigurt që mund të jetë e vërteta në mes, që qeveria bën teste më pak ose më shumë, siç me të drejtë mund të thotë opozita, kjo është një çështje tjetër. Unë që zbesoj as pozitën, as opozitën, duhet besoj numrin e të vdekurve. Pastaj ta krahasoj me të tjerë. Për shembull, për mua, numri i viktimave në Shqipëri duket relativisht i ulët. Megjithatë, un kam një problem. Pse? Sepse vërtet Shqipëria ka një numër më të ulët të, po them, të viktimave, se testet un nuk vë garanci, do me gënjen apo zgënjen qeveria. U dhem këshu që Shqipëria ka numër shumë të ullët, por duhet bërë një logari, duhet bërë një në krasim. Êshtë mesatar. Shiko, për shumë, në që se në Macedoni që kam pak popullatë se ty, ke numër më të matë, ose në Kosovë. Nazarko, e më falë, jemi në mes tabelës, as lartë, as poshtë. Të mbaroj unë. Jo, nuk varet nga ty nga unë kjo, punë është me statistika. Tani, unë them, marë ato, me gjitha të mua më duket mbi mesatare, pse? Sepse Shqipëria nuk është Itali që të bësh me numra. Shqipëria ka më pak jetë sociale se Italia, hiq kafenet, për shembull, dhe pasionerit. Ka, nuk ka në fshat që ka 50% të popullatës që është në tjerë. Kjo në ndimon. Kjo në ndimon. Pra, shumë, ka një tërsi faktorësh në cilën perceptimi im, do më thënë, mbahet mi këtë që mund t'jem dakord me 39 plus 16, 55, jam të 35-20% që do më thënë i të dyjave. Do më thënë që është i mirë, do më thënë, me kushtet që ka Shqipëria, më besoj që ka menaxhuar mirë krizën. Okej, Kalemaj? Duhet të thënë që perceptimi, gjithmonë në qofë se i marim të mirëqena këto shifra, të këti sondajji, me këtë kampion të diskutuar, me këto gjera që ne diskutojmë këtu. Unë kam rezervat e mija, sa po kam parë një sondaj tjetë që më dërguan tani, që ka komplet shifrat kërë e këput të kundër ta me shifrat që janë paraqitur këtu, i kryen ai një institut shqiptar. Me gjitha të nuk duhet të debatoj. Përsa i përket menaxhimit të pandemisë, është një shifër që bën diferencën nga gjithë shifrat e tjera. Se ne nuk e dim numrin eksakt të vdekjeve, nuk dim numrin përfshirë ato të raportuara, nuk po i futem atij debati se s'dalim kur. Është shifra në bazë të numrit testimeve, që ne realisht nuk kemi bërë testime, kemi bërë shumë pak testime, i kemi rritur gradualisht dhe prap janë shumë pak se mesatarja që bëjnë vendet e rajonit, jo vendet europiane. Është shifra 37%, pra 37% atyre që testojnë, testo 2000, apo 10000, apo 1000, apo 500, 37% është me larta në Europë, me rezulton mua sot që ne flasim. Dhe kjo është një shifër jashtëzakonisht shqetësuese. Pra 37% atyre që testohen, qofshin këta 1000, e kupton dhe ai që po na ndjek në ekranin, qofsh 10000, është 37%. Testo 10000, janë 3700 të infektuar. Në vende me densi si Tirana, ne kemi parë që shifrat janë
jashtëzakonisht shumë të larta. Pra, këtu... Dhe kjo është një shifër shqetësuese për shkak të mingarkesës në spitale, për shkak të numrit shumë të kufizuar. Ne kemi vetëm 3000 mjek, për shkak se kanë emigruar gjatë gjithë kësaj kohe. Pse kanë emigruar mjekët? Ai bimë emision tjetër. Unë nuk besoj kanë emigruar, emigron dikush në moshë madhore nga kënaqësia. Emigron nga pamundësia ekonomike, emigron nga mungesa e sigurisë, emigron nga mungesa e tarmëve të fëmijëve të tyre, etj. Me radhë. Të gjithë kemi në rrethin tonë shoqëror, miq, mjek, infermier, doktor, të cilët janë detyruar të largohen, të cilët nuk janë incentivizuar mjaftueshëm, të cilët janë paguar me paga minimale, krahasuar edhe me vendet e rajonit, në Kosovë paguhen dyfish mjekët, infermierët, mësuesët, pedagogët e kështu me radhë. Për këtë arsye, dhe ne kemi dhënë paketën ekonomike, ana qeverisë Rama, vetëm një paketë. Paketa ekonomike si raport me PPB-n, me prodhimin e përgjithshëm brutosh, me ulta në Europë. Okay. Në Europë. Në më të në mënyrë absolute. Do ta pyes edhe për këtë, për këto shifra, meqense ke rezerva. Po, profesor Klosi? Shiko, unë kam një opinion për këtë që është më i përgjithshëm se këtë diskutim. Tek kjo tabelë, njëra apo përgjithësi? Jo, për të gjitha, se pas këtë fillim. Po. Jo, nga mesi është diku opinioni për aktivitetin e qeverisë në këtë sektor. Jo, mos kalo, ta kalo për publikun. Jo, digjës po kaloj, po thash edhe në këto, po të shikosh shifrat vërtiten, nga 51 në 61. Po. Pra kjo është një opinion i përgjithshëm i kallaballokut. Ëh. I njerëzve. Që po, që s'ka të bëj mbas edhe teknikisht me këto probleme, se no, edhe si njofit. Edhe s'ka nga të njofit. Pra është krijuar një opinion nga media, nga propaganda, nga. Nga lëndë gjëra dhe ne këtu bëjmë debat, japim shifrat. Po. Detajuara ndërkohë që po çikosh rezultati edhe për fenomene shumë të largët, vetëm dialogu me opozitën ka zbritur këtë 33. Mos ta diskutojmë se ajo është një pikë interesante. Po, kam edhe këtë. Po. Që dhe këto për pandeminë dhe për tërmetin janë në këtë zonë. Ktu del sondazhin pas zonë klozë, ktu del na përqindja deri 92% do shkojnë të votojnë. 92% del nga ky sondazh. Jo, spi 92. 92. Do të ashte 3 vllat. Po lexojmë mirë. Lexojmë mirë. 92%. Kulluar edhe me njëve zonë Gjuti. 92% do shkojnë të votojnë. Vetëm nuk dua të bëj, duhet sigur dua të bëj shef. Vetëm shumë shkurt e kjo tabelë, te tabela 4. Ata që pjesëmarrja e mundshme, domethënë 90 i prirur sigurisht po dhe ndoshta po. Sigurisht po, dhe ndoshta po, të dy bashkë 92%. E kombinuar shik më pak. Po pra, bla. Po rënda tërë, po të mendoj. Atë, një sekond, një sekond. Opinioni tim tani. Do ta pyesim zotrin ose për këtë është më lejoni të bëjë. Ne tashin debat. O kemi atë flasim çfarë mendimi kemi për këtë çështje. Po do diskutojmë sot. Të flas? Po. Atëherë. Mos kemi keq kuptim të studio. Ne kemi ardhur diskutojmë të sondazhet, japim opinionin ton për sondazhin dhe shifrat që dalin. Po dhe çdo rezervë që ke është dhotria që mund për këtë është. Dakor, nuk kemi ardhur të marrim qendrimet tona për këtë çështje pavarësisht nga sondazhi. Këtë e kam për gjithë panelin. Do të ftesë për të bërë debat normal. Ah, do të thonë të bëjmë një bisedë, klasim për të sondazh dhe atë që del nga sondazh, çka del nga sondazhi. E para punës që duhet të jemi 63, fal. Ha, është pa diskutim. Atë. Prirur sigurisht po, ndoshta po, totalisht 93%. Fal. Atë, më s'ka. Tani, lidhur me pandeminë. Po. Kjo është një debat në gjithë botën kaotik. Do më thënë, ata që duheshin më mirë në pranverë, janë më keqë sot, Gjermania, e tjerë. Italia që ishë më keqë atërë, sot ka shku t'ikun në mes. Është një çështje e pa, domethënë është një debat pa fillim dhe pa fund, por kjo do të thotë që duhet kemi debat. E para punës ta korrigjoj pak zot Nazarku, shifrat që kanë parë nga OBSH-ja del që Shqipëria është mesat në mes të tabelës së vdekshmërisë. Pra nuk kemi as e vend me vdekshmëri të lartë për popullsi, për frym, as me vend me vdekshmëri të ulët. Ktu ndikojnë edhe shumë elementë. Unë nga eksperjenca personale mund të themi gjë. Gjatë kohës pandemisë, unë personalisht u largova në një zonë rurale, në një shtëpi, në fshat që kemi me familjen, dhe në atë komunitet aty nuk ishte asnjë të prekur. Do të thënë, shpërndarja gjeografike dhe fakti që 50% e popullsisë jeton në fshat, Shqipërinë e ndihmon. Dhe kjo nuk është merit e qeverisë. Ajo që unë nuk dua të hyjmë të debat edhe për tërmetin dhe këtu, në këtë çështje, dhe te ekonomia dhe për shumë çështje tjera, është ky polarizimi që mua më shqetëson që po ti dëgjosh të dy palët, njëri bën heroin, tjetri bën kataklizmon. Do të thonë këtu nuk ka një debat normal, as nga qeveria, as nga opozita. Se edhe protagonizmi i Ramës me tërmetin, me pandeminë, do të thonë, mua më vjen shumë keq, ajo që pash para një javë në televizion, kur kryeministri tha dita më e zeze e testimit së 6 shtorit, edhe thash, po fal, po kujt, po që intereson shqiptarit sa është mërzitur ky së 6 shtor. Ne kemi problemi se janë 11.000 familje pa shtëpi. Pala tjetër bën sikur ka ardhur politik sot.
Po. Tani do themi ndonjë. Tash te kam dhënë për zotin kalemi. Unë kam qenë zyrtar i Qeverisë së Partisë Demokratike. Ne nuk kemi lënë sistemin shëndetësor më të mirë në botë, që erdhi sot dhe u shkatrua fare. Domethënë, kjo e folu kështu. Unë them që nuk i shërben as opinionit publik, nuk ndihmon as debati për sondazhin, as për zgjedhjet e ardhshme. Dakor. Ose përmenda fare Partinë Demokratike, ku ke qenë ti antar dhe vazhdon të jesh antar i asaj partie. Mirë, mëse s'keni debat me tonë. Jo, e di pse po ta them. Po mirë ti më. Un fola kundër. Edhe një, edhe një. Propagandës. Po na po. Kundër propagandës do të plasë çdo njerëz që ka të fare më nga Volteri e tej, domethënë. Jo, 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 ne nuk kemi. Edhe propagandës, më. Edhe një, se unë nuk kam niveli Volteri. Ai është këtë opozita po. Edhe një, ajo që po them. Jemi opozita sa të duash. Nuk e kam me ty. Defekt asaj. Çfarë më që thosë? Ja ku kam sondazhin këtu unë. Ti shkoj edhe moderatori me shifrat se si e nxjerrni reale, jo ato shifra. Edhe një herë, nuk e di kush janë reale. Ja tani, ja ku ke. Ajo që po them. Ai është institut. Ai është institut që do të pasë ditësh, ka kushtet që do të dalë pasan ditësh dhe që do bëj publike. Mos u mërzit, nuk përmenda për keq. Të thash këtë që do të bëjmë debat të ekuilibruar për çdo gjë, sepse po të mos të shkojmë mbas. Po mos, më mua si pikë referencë tuaj, asta të PD-s tuaj, asta të PS-s, po themi kështu. Edhe një. Ti je i PD-s? A ke ndonjë të gjosh apo jo? Do të thonë unë jam shitet civile. Jo, jam shumë se ti unë po bëj edhe pse jam shitet civile. Kam një klas. Nuk ka njerëz këtu. Një sekondë. Nuanca apo jo? Jo që do të dalësh deri ti e ekuilibruar. Vazhdo të lutem, vazhdo sepse kam shumë tabela dhe do na ha shumë kohë, lutem. Po që jam i ekuilibruar bisedën me çfarë do. Ti thuaj jam të dy njësoj. Ai i qeveri. Ai ka paketën e ndihmës së dorë. Po ti do të thosë tash fare. Se ti ke një problem, merr kota shë. Ekuivalenca. Ekuivalenca. Okej, mos më sugjero. Vazhdo tek tabela. Po të them këtë. Se jemi aku pas polarizimi, unë po them këtë që nuk kemi pas sistem. Po zotëri fton opozita këtu. Të vjen po jo, po tani unë dal një kundër tre. Unë po them shoqëria civile. Një kundër tre, kush ta dëgjon? Kush ta dëgjon shoqërinë civile? Kush ta gënjer? Civia, civia. E di çka civia, civia, civia. E di ti shoqëria civile? E di. Shoqëria civile është autoritete morale. Kur ti je autoritet, e di kush është autoritet moral në Shqipëri? Quhet Ismail Kadare. Po ti, je ti. Po ti je një nga këta ka 400 shoqata, jam dhe unë shoqëria civile. Mi, ta marrësh. E di çka shoqëria civile? Shoqëria civile është autoritete morale më të vogla, jam shoqat më kam gatë. Një sekondë Zarko, Zarko. Me këm nga tronë njërë. Po, ti e në punë nësi. Mos më zbëllëmi të këte njëri tjetës. Okej. Po, ta më të trekë ndër mua. Jo, mos e zbëllëmi njëri, o, Ilir. Tani, mos e mërë personali, se s'po bën njëri. Ne po gjikojmë për shifrat. A i tha... Po, unë për debat me këtumar, po, jo, se se... Po, që këtë e pse u për shtë të debat? Okej, okej, okej. O, të duhem... Këto që po themë ndë njëherë, se tu i kanë mbyllë veshët gjeve në përtasi. Tani dhe njëherë, po të themë. Kur unë të themë që në qose popullësia rurale e ndimon mos prapën e pandemis, nuk është merite e diramës. Këtë thashë. Dhe kërë protagonizmi e diramës, se këtu edhe kur të poshë diramë, të sa pëthej rofë e diramë. Se këtë se kuptojmë këtu të shë. Edhe njëherë. Sa po thashë, nuk është merite e këti njëriu. Po këtë po themë, bra. Dhe nuk do të bëjmë një debat ekstrem. Sepse debat ekstrem nuk në qonë askund. Pra, ka shumë faktor që ndikojnë në një situatë më të butë pandemis, në raport në vëndet tjera, edhe për shkak të shpërndarjes popullsisë në teritorë. Nuk e di, jam i qartë. Okej, pra, dhe ne po hymë pa dashje se këto, të shkaj, vetëm kini që këdurin flasim. Ashtu. Pra, ju që po themu në shkjo, këtu gjysma thonë, që janë me e Tiramën, thonë, e ka manëgjur shumë mirë, gjysma tjetër bëjnë si kur, kemi pas mjekësin su e dezen e dhe erë dhe Tiramën e shkatërën. Që kërë s'ka bërë asë gjë më mirë se që jemi pashme, unë për të jam i sigur dhe kam gjithë jetën që e them se më del me shifra me investime. Po të themi tani, të shikur, thotë sa Libri isha vetë, që një gabim ka qibri ajo, në shëndetësi, nuk bëma i sa duhet, të mbyllet historie tani.